Hapen kutit për Lezhën. Vendimi është marrë në mënyrë të papritur sot në KQZ pas kërkesës së anëtarit Klemens Guri, me argumentin se hapja e kutive në 10 qendra vërtetoi manipulimet. Aq kuti votimi sa hapën ishin situata që pam ishte dramatike. Kishte një ndryshim, një zbalancim shumë të madh ndërmjet dokumentacionit zgjedhor të ardhur dhe realitetit në kutia të votimit. Dhe ky besoj është fakt absolutisht i besueshëm për të kuptuar që sistemi i numërimit votave nuk ka funksionuar për te masave penale, për te sistemit transparent me ekran shumë të mëdhej me teknologji. Këtu, edhe i thashë edhe më përpara, janë dy elemente të cilët kanë funksionuar. Financim dhe para. Propozimi i Zgurit u miratua me 4 votat e KQZ-s, por ngjalli reagimin e fortë të opozitës, që e cilsoi procedurën të papazuar në ligj dhe hodhi dyshimin për manipulim të votave. Zonin ngriti durët kaq lehtë, si me qenë kufa, djeni që do bani përgjegjësi të rënd penale një ditë. Ju dhe tre kolegët e juaj, ta dini, nuk ka njëri që ju shpëton nga këto vendime. Ta dini dhe ju premtojnë emër partijë socialiste që do të hetojni për çdo vendimarje që ju bëni në këtë proces të paravendosur. Angimor. Por me gjithë kundërshtit, KQZ ka nisur me njëherë punën konkretisht për të ngritur grupet e numërimit për 224 kutit e Lezhës.